Ekziston një moment në jetën e çdo njeriu kur ai kupton se bota nuk është ajo që ai mendonte. Për Hasan Prishtinën, ai moment erdhi jo në ditën kur e vran, por muaj më parë, kur ai filloi të vërente se njerëzit rreth tij po ndryshonin. Një shok I vjetër që më parë e takonte çdo javë, papritur nuk kishte më kohë. Një antar I komitetit që kishte qenë gjithmonë I parë në takime, filloi të vononte. Letra që ai dërgonte në adresa të besuara nuk merrnin më përgjigje. Dhe në një mëngjes, kur ai hyri në zyrën e tij të vogël të përkohshme në Selanik, gjeti një gjë që e ngriti në këmbë, dikush kishte lëvizur letrat e tij. Askush nuk kishte hyrë zyrtarisht. Dera ishte e mbyllur. Por letrat që ai I kishte lënë në një rend të caktuar, tani ishin të zhvendosura me milimetra. Kush po e spiononte? Kush po lexonte planet e tij? Dhe më e rëndësishmja, kush po I raportonte këto plane dikujt tjetër? Kjo nuk ishte paranoj. Kjo ishte realiteti I jetës së një njeriu që kishte shumë armiq dhe asnjë shtet që ta mbrojë. Në 24 orët e ardhshme pas asaj zbulimi, Prishtina shkroi një letër drejtuar një miku të tij në Paris. Në atë letër ai shkruante: "Ndonjëherë kam ndjesinë se po më vështrojnë edhe kur jam vetëm." Kjo fjali, e shkruar me dorën e tij, ruhet ende sot në arkivat private të një koleksionari francez. Dhe ajo na tregon diçka thelbësore. Prishtina e dinte se po vinte fundi. Ai nuk e dinte datën, nuk e dinte se kush do të ishte ekzekutori, por ai e ndjente se rrjeti po mbyllej rreth tij. Dhe pyetja që duhet ta bëjmë tani nuk është a e dinte ai se po ndiqej? Sepse këtë e dim, por pse nuk iku? Pse nuk u fsheh? Pse vazhdoi të jetoj hapur në Selanik, duke dalë çdo ditë në të njëjtën kafene, duke ecur në të njëjtat rrugë? Dhe përgjigja është e dhimbshme por e thjeshtë, sepse ai refuzoi të jetonte si një njeri I frikësuar. Ai kishte hequr dorë nga pasuria, nga shtëpia, nga familja, por nuk donte të hiqte dorë nga dinjiteti. Dhe në atë vendim, që ishte krenaria e fundit e një njeriu që kishte humbur gjithçka tjetër, qëndronte edhe dënimi I tij. Por le të ndjekim gjurmën e parave më thellë, sepse ekzistonte një mekanizëm që nuk ishte vetëm një transfert e thjeshtë nga Tirana në Selanik. Ekzistonte një sistem I tërë që mundsonte që vrasja të paguhej pa lënë asnjë gjurmë dokumentare. Ky sistem quhej lista e shpenzimeve të pavërtetueshme, një term që në gjuhën burokratike të kohës nënkuptonte shpenzime që nuk kërkonin fatura, nuk kërkonin dëshmi dhe nuk regjistroheshin në asnjë bilanc publik. Çdo ministri kishte një pjesë të vogël të një liste të tillë për nevoja diplomatike ose urgjente. Por Ministria e Brendshme e Musa Jukës kishte një fond që ishte 10 herë më I madh se çdo ministri tjetër. Dhe arsyeja ishte e qartë, ky ishte fondi që mbante regjimin në pushtet. Ky ishte fondi që blinte informatorët që raportonin për komplotet. Ky ishte fondi që paguante njerëzit që vrisnin ata që konsideroheshin rrezik për mbretin. Dhe çfarë është më tronditse, shumica e këtyre parave nuk vinin nga ndonjë burim I fshehtë ndërkombëtar, nuk vinin nga agjentë të huaj që donin të destabilizoheshin vendin. Jo. Ato vinin nga buxheti kombëtar. Ato vinin nga taksat e fshatarëve shqiptar që jetonin në male dhe që nuk kishin asnjë ide se për çfarë po shkonin paratë e tyre. Kjo është e vërteta më e përzier e kësaj historie. Vrasja e Hasan Prishtinës nuk u financua nga ndonjë fuqi e errët jashtë vendit. U financua nga vetë populli shqiptar, pa e ditur, përmes një sistemi që mashtronte transparencën dhe që përdorte shtetin si mbulesë për krim. Dhe kur të mendosh për këtë realitet, që një burr që dha gjithçka për popullin e tij, u vra me paratë e atij populli, atëherë kupton se sa absurde dhe sa tragjike mund të jetë politika. Por paratë ishin vetëm një pjesë e enigmës. Pjesa tjetër ishte njeriu që duhej të gjendej, ai që do të ishte gati të vriste. Dhe këtu hyn në skenë një detaj që shpesh harrohet kur flitet për vrasjet politike, logjistika. Nuk mjafton të kesh para. Duhet të gjesh njeriun e duhur. Duhet ta testonit atë njeri. Duhet t'i japësh atij kohë të afrohet me viktimën. Dhe mbi të gjitha, duhet ta bindësh se ai nuk do të flasë kurrë. Kjo ishte arsyeja pse Ibrahim Çelo u zgjoll. Ai nuk ishte thjesht një njeri që kishte nevojë për para. Ai ishte një njeri që kishte një arsye personale për të afruar me Prishtinën pa ngritur dyshime. Ai mund të fliste shqip pa pasur theks që të tregonte se vinte nga Shqipëria e Zogull. Ai kishte jetuar në zona kufitare ku njerëzit mësonin të lëviznin mes identiteteve pa u vënë re.
Dhe mbi të gjitha, ai kishte atë që quhet në gjuhën e shërbimeve sekrete motivimi dy fish, ai kishte nevojë për para, por gjithashtu kishte një inati të thellë personal kundër atyre që ai konsideronte intelektual që nuk bënin asgjë konkrete. Kjo kombinacion e bënte atë të përsosur. Dhe kur Musa Juka, ose ndonjë nga njerëzit e tij, e takoi për herë të parë Ibrahim Çelon, ndoshta në një takim të fshehtë në ndonjë qytet kufitar, ai e kuptoi menjëherë, ky ishte njeriu që do të bënte punën. Nuk do të pyeste shumë. Nuk do të luej me ndërgjegjen. Do të merrte parat, do të merrte armën dhe do të shkonte. Por ekziston edhe një version tjetër i kësaj historie, një version që disa historianë kanë eksploruar me kujdes, por që kur nuk është provuar plotësisht. Ky version thot se Ibrahim Çelo nuk ishte vetëm një ekzekutor i paguar, por ishte një njeri që ishte manipuluar psikologjikisht të besonte se po bënte diçka të drejtë. Sipas këtij versioni, ati ju tha se Hasan Prishtina në të vërtetë po punonte fshehur me serbët, se ai po trajtonte kauzën shqiptare, se ai po merrte para nga Beogradi për të destabilizuar lëvizjen kombëtare. Ky lloj gënjeshtre quhet në literaturën e inteligjencës justifikim ideologjik, ti jep një vrasësi një arsye morale që e bën të ndjejë se nuk po bën një krim, por po bën një shërbim. Dhe nëse ky version është i saktë, atëherë Çelo nuk ishte thjesht një njeri i keq që vrau përpara. Ai ishte një viktimë e dytë e të njëjtit sistem që vrau Prishtinën, një sistem që përdorte gënjeshtrën si armë kryesore. Por pavarësisht se cili version është i saktë, rezultati është i njëjtë. Më 13 gusht, një njeri ra në tokë. Dhe pas atij rënje, historia shqiptare humbi një nga zërat më të pastër që kishte. Tani le të futemi në mendjen e Ahmet Zogut në ditët pas vrasjes. Ai nuk ishte një njeri që festonte vdekjen e armiqve të tij me shampanjë dhe me fjalime publike. Ai ishte shumë më i matur se kaq. Por ajo që dim nga kujtimet e atyre që ishin afër tij në atë periudhë, është se ai nuk tregoi asnjë shenjë pendimi. Për të, eliminimi i Hasan Prishtinës ishte një veprim i nevojshëm për stabilitetin e shtetit. Dhe kjo është arsyeja pse kur lajmi i vdekjes arriti në Tiranë, nuk u shpall asnjë zi kombëtare, nuk u dërgua asnjë telegram ngushëllimi, dhe shtypi shqiptar e raportoi ngjarjen si një tragjedi mes emigrantësh për çështje personale. Kjo ishte forma më cinike e mohimit, ti vret një njeri dhe pastaj pretendon se nuk ke asnjë lidhje me vdekjen e tij. Dhe ajo që është edhe më e tmerrshme, shumica e popullsisë shqiptare e besoi këtë version. Sepse në atë kohë nuk kishte media të pavarura. Nuk kishte gazetarë investigues që të gërmonin për të vërtetën. Kishte vetëm gazetat që kontrollohen nga shteti dhe ato shkruanin atë që u thuaj të shkruanin. Kështu që për dekada të tëra, shumica e shqiptarëve menduan se Hasan Prishtina kishte vdekur në një sherr personal. Dhe kjo ishte fitoria e fundit e Ahmet Zogut, jo vetëm që e vrau armikun e tij, por arriti që populli të mos e dinte kurrë të vërtetën. Kjo është propaganda në formën e saj më efektive, kur ti nuk ke nevojë të bindësh njerëzit për diçka të re, por thjesht duhet t'i pengosh ata të mësojnë të vërtetën. Dhe tani le të flasim për një detaj që rrallë përmendet kur diskutohet kjo ngjarje, familjen e Hasan Prishtinës. Çfarë ndodhi me gruan e tij, me fëmijët e tij, me vëllezërit dhe motrat e tij që jetonin ende në trojet shqiptare? Ata nuk ishin në Selanik kur ndodhi vrasja. Ata jetonin në fshatra të largëta, ku lajmet arrinin me javë vonesë, dhe kur dëgjuan se Hasani kishte vdekur, ata nuk morën kurrë mundësinë të shkonin në Greqi për të marrë trupin. Sepse regjimi i Zogut bëri shumë qartë se çdo antar i familjes Prishtina konsiderohej si dyshim. Ata u vunë në mbikëqyrje të vazhdueshme. Pronat e tyre, ato pak që kishin mbetur, ju konfiskuan me argumente ligjore të trilluar. Dhe ajo që është më e dhimbshme, fëmijëve të Prishtinës nuk ju lejua të flasin për tatin e tyre në publik. Ata u rritën duke ditur se babai i tyre ishte hero, por duke qenë të detyruar të heshtën për këtë, sepse të folurit do të thoshte rrezik për jetën e tyre. Kjo është një formë tjetër e vdekjes që nuk përmendet në librat e historisë, vdekja sociale e një kujtimi. Ti nuk vret vetëm njeriun, por vret edhe të drejtën e familjes së tij për të mbajtur gjallë kujtimin e tij. Dhe kjo është arsyeja pse sot, pothuajse një shekull pas vrasjes, shumë shqiptar nuk din kush ishte Hasan Prishtina. Sepse historia zyrtare e fshiu. Dhe familja nuk pati kurrë zërin për ta rikthyer atë në vëmendjen publike. Por le të kthehemi te parat për një moment të fundit, sepse ekziston një pyetje që nuk është bërë mjaftueshëm, sa kushton të vrasësh një njeri si Hasan Prishtina?
Nëse do të llogarisnim koston totale të kësaj operacioni, paga e Çelos, koha e njerëzve të inteligjencës që e ndoqën Prishtinën për muaj, kostoja e avokatëve që e mbrojtën Çelon pas arrestimit, rishfetet që mund të jenë dhënë zyrtarëve grek për të mbyllur syt, ne do të arrijmë në një shumë që në atë kohë barazoi me buxhetin vjetor të një qyteti të vogël shqiptar. Kjo do të thotë se për një vrasje, regjimi i Zogut shpenzoi më shumë para se sa shpenzoi për të ndërtuar shkolla, për të rregulluar rrugë, ose për të paguar mësuesit në një vit të tërë në disa rajone. Kjo është një tregues i prioriteteve, një regjim që vendos më shumë vlerë në eliminimin e një zëri kritik, se sa në zhvillimin e vendit. Dhe nëse kjo nuk është një krim kundër popullit, atëherë çfarë është? Ekziston një dokument që disa historian e kanë përmendur, por që nuk është kurrë publikuar zyrtarisht. Ky dokument thuhet se është një listë e shkruar me dorë nga vetë Musa Juka, ku ai ka shënuar emrat e personave që duhej trajtuar në vitet 1930 deri në 1938. Në këtë listë, emri i Hasan Prishtinës gjendet në krye, me një shënim pranë tij që thotë: prioritet maksimal, gusht 133. Nëse ky dokument është autentik dhe disa burime brenda arkivave shqiptare pretendojnë se është, atëherë kjo do të thotë se vrasja nuk ishte një vendim i menjëhershëm, por ishte një plan i hollësishëm që u përcaktua me muaj përpara. Kjo do të thotë se dikush në një zyrë në Tiranë hapi një kalendar, zgjodhi një muaj dhe vendosi, deri atëherë ai njeri nuk duhet të jetë gjallë. Dhe pyetja që del natyrshëm është, kush kishte autoritetin për të bërë një vendim të tillë? Vetëm një njeri, Ahmet Zogu. Sepse edhe sikur Musa Juka të kishte shkruar listën, ai nuk mund të vepronte pa aprovimin e menjëhershëm të mbretit. Dhe kjo na sjell në përgjegjësinë e fundit. Nuk mjafton të thuash shërbimi sekret e bëri. Duhet të pyesësh, kush urdhëroi shërbimin sekret? Dhe kur arrin në atë pyetje, arrin në një emër të vetëm. Tani imagjinoni për një moment se jeni në vendin e njërit prej zyrtarëve të ulët që kanë punuar në këtë operacion. Ju nuk jeni kreu. Ju nuk jeni ai që mori vendimin. Por ju jeni ai që transportoi parat, ose ai që i dorëzoi armën Çelos, ose ai që e shoqëroi atë deri në pikën ku ai takoi Prishtinën për herë të fundit. Ju e dini të vërtetën. Por ju e dini gjithashtu se nëse flisni, ju do të jeni i radhës në listë. Dhe kështu, ju heshtni. Ju jetoni me atë sekret për vite. Ndoshta e tregoni vetëm në shtrat vdekjeje, tek një fëmijë që betohet se nuk do ta tregoj kurrë. Dhe kështu, e vërteta kalon nga një gojë në tjetrën, por nuk bëhet kurrë publike. Kjo është mënyra se si krimet shtetërore mbeten të fshehura për dekada, jo sepse nuk ka dëshmitar, por sepse dëshmitarët kanë frikë. Dhe kjo frikë është më e fortë se çdo ligj, më e fortë se çdo gjykat, më e fortë se çdo dëshirë për drejtësi. Dhe në fund, le të pyesim veten, çfarë fitoi Ahmet Zogu duke vrarë Hasan Prishtinën? A e bëri këto Shqipërinë më të fortë? A e bëri regjimin e tij më të qëndrueshëm? Përgjigja është jo. Sepse vetëm 5 vjet pas vrasjes së Prishtinës, në vitin 1938, Italia e Mussolinit pushtoi Shqipërinë dhe Ahmet Zogu iku nga vendi me çantat plot me ar. Ai nuk luftoi. Ai nuk rezistoi. Ai thjesht iku. Dhe kur iku, ai nuk mori me vete asnjë nga ata që e kishin shërbyer besnikërisht. Ai nuk mori Musa Jukën. Ai nuk mori Abdurrahman Krosin. Ai la ata të përballen me pasojat e veprave që ai kishte urdhëruar. Dhe kjo është mësimet e fundit që duhet të mësojmë nga kjo histori. Diktatorët vrasin për të mbrojtur pushtetin e tyre, por kur pushti u merret, ata ikin dhe lën gjurmët e gjakut pas vetes. Ata nuk paguajnë kurrë për ato krime. Paguajnë ata që i zbatuan urdhrat. Paguajnë familjet e viktimave. Dhe më e keqja, paguan historia, sepse çdo vrasje politike që nuk zbulohet plotësisht, bëhet një precedent për krimin tjetër. Skript audio, kapitull 7-9. Në arkivat e Ministrisë së Brendshme të Shqipërisë, që sot ruhen në një bodrum të mbrojtur me 2 dyert metalike dhe me një regjistër vizitash që kontrollohet çdo ditë, ekziston një dosje me numrin 512. Kjo dosje nuk ka asnjë titull të shkruar në kopertinë e saj të verdhur nga koha. Ka vetëm një kod, mbgusht 33. Shkronja S do të thotë sekret. Dhe brenda kësaj dosjeje, sipas 4 historianëve që kanë pasur akses në të gjatë viteve të fundit, gjenden faqe që mungojnë. Jo faqe të humbur nga koha, por faqe të hequra me qëllim. Numërimi i faqeve kalon nga faqja 24 në faqen 31.
7 faqe nuk ekzistojnë më. Dhe këto 7 faqe, si pas një shënimi me laps në buzën e faqes 24, ishin ato ku detajohej procedura e transferimit të fondeve për operacionin Selanik. Kush i hoqi këto faqe? Kur u hoqën? Dhe më e rëndësishmja, çfarë shkruaj në to që dikush vendosi se ishte shumë e rrezikshme për të ruajtur? Kjo nuk është teori konspiracioni. Kjo është realitet arkivor. Sepse kur hyn në një arkiv shtetëror dhe gjen numërim të prishur, ti nuk po shikon harresën. Ti po shikon fshirjen e qëllimshme. Dhe kjo fshirje është më tregues se çdo provë tjetër. Sepse njerëzit që nuk kanë asgjë për të fshehur, nuk fshin dokumente. Vetëm ata që dinë se e vërteta do t'i dënonte, e fshin të vërtetën. Por le të lëvizim nga lëtrat e humbura tek trupi që po shkatërohej. Sepse ekziston një dimension i kësaj historie që rrallë diskutohet, dhe ai është dimensioni fizik i Ahmet Zogut në vitet para dhe pas vrasjes së Prishtinës. Në fotot zyrtare të vitit 1928, kur Zogu u shpall mbret, ai duket si një burr në fuqinë e plot, shpinë e drejtë, kostum i prehur, mustaqe të kujdesura dhe një shikime që mban autoritetin. Por në fotot që bëhen vetëm 5 vjet më vonë, në vitin 1933, vitin e vrasjes së Prishtinës, diçka ka ndryshuar. Fytyra është më e holluar. Syt janë më të thelluar në zgavrat e tyre. Dhe nëse shikon me vëmendje fotografit ku ai duket në këmbë gjatë ceremonive zyrtare, do të vëresh se ai mbështetet lehtë në njërin këmbë, sikur tjetra e dhemë. Ky nuk ishte vetëm moshë. Ky ishte efekti i një jete të kaluar në tension të vazhdueshëm. Sepse Ahmet Zogu, që nga dita e parë e pushtetit të tij, kishte jetuar duke ditur se kishte armiq kudo. Ai kishte mbijetuar 8 atentate të dokumentuara. Ai kishte fjetur me revole në jastëk për vite me radhë. Dhe kur një njeri jeton në këtë gjendje për një dekadë të tërë, trupi i tij paguan çmimin. Mjekët e tij privat, që shënimet e tyre janë gjetur pas vitit 1990, raportuan se Zogu vuante nga ulqera e rëndë, nga pagjumësi kronike dhe nga dhimbje konstante në gjoks që ai nuk donte t'i kontrollonte. Ai pinte cigare pa ndalim. Ai hante pak dhe keq. Dhe çdo herë që dëgjonte për një komplot të ri kundër tij, ai kalonte ditë të tëra pa dal nga dhoma, duke lexuar raporte, duke pyetur, duke urdhëruar arrestime. Kjo nuk është portreti një fituesi. Kjo është portreti një njeriu që po konsumohet nga vetë pushti që mbante. Dhe kjo na sjell në një pyetje që duhet bërë, a ja vlente? A ja vlente të jetoje kështu? A ja vlente të vras njerëz për të mbrojtur një front që në fund nuk e shpëtoi dot? Dhe tani le të flasim për dosjet që u djegën. Sepse nuk ishte vetëm Ministria e Brendshme që fshiu prova. Edhe konsul shqiptare në Selanik e bëri. Më 10 prill 1934, 8 muaj pas vrasjes, një zjarr aksidental shpërtheu në bodrumin e konsullatës. Zjarri u shua shpejt nga zjarfiksit grek, por dëmi ishte bërë, të gjitha dosjet që ruheshin në atë bodrum u dogjën plotësisht. Sipas raportit zyrtar, zjarri kishte filluar nga një qiri që ishte lënë i ndezur. Por askush nuk mund të shpjegonte pse do të ishte i ndezur një qiri në bodrum në mes të ditës. Dhe çfarë është edhe më e dyshimtë, një javë para zjarrit, konsuli Qemal Mesareja kishte udhëtuar papritur në Tiranë për konsultime. Ai nuk ishte kthyer ende kur zjarri ndodhi. Dhe kur u kthye, ai nuk tha asnjë fjalë publike për humbjen e dosjeve. Thjesht vazhdoi punën sikur asgjë nuk kishte ndodhur. Por një punonjës i konsullatës që më vonë iku në Francë dhe dha një intervistë për një gazetë të vogël franceze në vitin 1946, tha diçka që nuk u përsërit kur më, unë e di se çfarë u dogj atë ditë. U dogjën emrat e atyre që morën para. U dogj e vërteta për vrasjen e Prishtinës. Dhe u dogj edhe çdo shans që drejtësia të bëhej ndonjëherë. Ky punonjës, që quhej Petro Sota, vdiq 2 vjet pas intervistës në një aksident autobusi që policia franceze e konsideroi si fatkeq por pa dyshim. Por shumë prej atyre që e njihnin atë dyshuan. Sepse aksidentet ndodhin. Por aksidentet që ndodhin pikërisht pas një dëshmie publike nuk janë më aksidente. Janë paralajmërime. Tani duhet të futemi në një teren që është më i ndërlikuar dhe më i errët, lidhjen financiare jugoslave. Sepse deri tani kemi folur për paratë e Tiranës. Por çfarë po ndodhte në Beograd? Çfarë po mendonte qeveria jugoslave për Hasan Prishtinën? Dhe a kontribuoi ajo në vrasjen e tij?
Këtu duhet të jemi të kujdesshëm me faktet, sepse nuk ekziston asnjë dokument zyrtar jugoslav që thot hapur, ne financuam vrasjen e Prishtinës. Por ekzistojnë shumë dukuri që, kur vendosen pranë njëra tjetrës, krijojnë një figurë shumë të qartë. E para, në mars 1933, 5 muaj para vrasjes, një delegacion jugoslav erdhi në Tiranë për bisedime mbi marrëdhënie tregtare. Por sipas protokollit diplomatik që u publikua shumë vite më vonë, ata biseduan gjithashtu për çështje të sigurisë së përbashkët. E dyta, në prill të njëjtit vit, 2 zyrtarë të lartë të shërbimit sekret jugoslav u pan në Selani. Ata qëndruan vetëm 2 ditë. Nuk u takuan me asnjë autoritet grek. Dhe kur u pyetën nga policia greke se çfarë po bënin, ata thanë se ishin turistë që po vizitonin qytetin. Por nuk ekziston asnjë fotografi e tyre duke vizituar ndonjë vend turistik. Përkundrazi, ekzistojnë raporte të vogla policore që i vendosnin ata duke hyrë në një hotel në lagjen ku jetonte Hasan Prishtina. E treta, pas vrasjes, kur Ibrahim Çelo u arrestua dhe filloi gjyqi, qeveria jugoslave nuk bëri asnjë koment publik. Asnjë gazetë zyrtare jugoslave nuk raportoi për vrasjen. Ishte sikur Hasan Prishtina nuk kishte ekzistuar kurrë për Beogradin. Dhe kjo heshtje është më e fuqishme se çdo fjalë. Sepse kur një njeri që ka qenë armiku kryesor i politikës tënde vritet dhe ti nuk thua asgjë, kjo nuk do të thotë se nuk di. Kjo do të thotë se nuk do që dikush tjetër të di se ti dije. Por tani le të flasim për pyetjen që të gjithë e shmangen. Kush fitoi më shumë nga vdekja e Hasan Prishtinës? Kush mori pushtetin që ai humbi? Kush u pasurua nga pasuria që ai e shkatërroi? Sepse në çdo vrasje politike ka një princip të thjeshtë që latinishtja e lashtë e përmbledh në 2 fjalë, cui bono, kush përfiton. Dhe kur e aplikon këtë pyetje në rastin e Prishtinës, përgjigjja është e trefishtë. I pari që përfitoi ishte Ahmet Zogu. Ai eliminoi njeriun që kishte më shumë autoritet moral se ai në çështjen kombëtare. Ai hapi rrugën për një sundim absolute pa asnjë zë kritik të fuqishëm nga diaspora. Dhe në vitet pas vrasjes, ai konsolidoi pushtetin e tij deri në pikën ku askush në Shqipëri nuk guxonte të përmendte emrin e Prishtinës pa rrezikuar arrestimin. I dyti që përfitoi ishte Mbretëria Jugoslave. Ata hoqën qafe organizatën më të rrezikshme për integritetin territorial të tyre në Kosovë dhe në zonat tjera shqiptare. Dhe pa Prishtinën, Komiteti i Kosovës shpërndahej brenda një viti. Njerëzit që kishin qenë besnik ndaj tij nuk gjetën asnjë lider tjetër me të njëjtin karizmë dhe të njëjtin përkushtim. Dhe i treti që përfitoi, dhe ky është më i errëti, ishte një grup i vogël biznesmesh që kishin interes që Shqipëria të qëndronte e qetë dhe pa trazira politike. Këta njerëz nuk ishin figura publike. Ata ishin tregtarë që kishin lidhje me Italinë, me Greqinë, me Jugosllavinë. Dhe ata e dinin se çdo destabilizim politik në Ballkan do të thoshte rënje të tregtisë dhe humbje të investimeve. Prandaj, ata nuk donin heronj si Prishtina që ngrinin flamuj kryengritjeje. Ata donin njerëz si Zogu që mbanin qetësinë me forcë. Dhe megjithse nuk kemi prova direkte se këta njerëz kontribuan financiarisht në vrasje, dim nga korrespondenca private e disa prej tyre, që u publikua shumë vite më vonë, se ata e përshëndetën lajmin e vdekjes së Prishtinës me lehtësim. Njëri prej tyre, një tregtar italian që kishte monopol mbi importin e grurit në Shqipëri, shkroi në një letër private: "Tani mund të punojmë pa frikë." Kjo fjali, e shkruar vetëm 2 javë pas vrasjes, tregon mendësinë e një klase që shihnin Prishtinën jo si hero, por si pengesë për biznes. Por le të kthehemi te trupat që bien. Sepse vrasja e Hasan Prishtinës nuk ishte e vetmja që ndodhi në atë periudhë. Në vitet midis 1928 dhe 1938, të paktën 9 figura të opozitës shqiptare vdiqën në rrethana të dyshimta. Disa u vranë hapur, si Prishtina. Të tjerë vdiqën nga sëmundje që asnjëherë nuk u diagnostikua saktë. Të tjerë u vetvranë në mënyra që ekspertët e kohës i konsideruan si të pabësueshme. Dhe kjo krijon një tablom më të gjerë: regjimi i Zogut nuk vriste vetëm kur ndihej i kërcënuar drejt për drejt. Ai vriste për të dërguar mesazh. Mesazhi ishte i thjeshtë: nëse më kundërshton, nuk ka vend ku mund të fshihesh. Jo në Vjenë, jo në Paris, jo në Selanik. Unë do të gjej. Dhe kjo strategji terrori funksiononte. Sepse pas vrasjes së Prishtinës, shumë prej atyre që kishin qenë kritik vokal të regjimit, heshnin papritur.
Ata nuk ndaluan së menduari, por ndaluan së shkruari. Sepse e dinin se çdo fjalë kundër zogut mund të ishte fjalë e fundit që do të shkruanin ndonjëherë. Dhe kështu, terrori nuk ka nevojë të vrasë mijëra njerëz për të qenë efektiv. Mjafton të vrasë disa. Dhe të sigurohet që të gjithë të tjerët ta dinë se çfarë mund të ndodhë. Tani le të imagjinojmë një skenë të fundit. Është nëntori i vitit 1938. 5 vjet pas vrasjes së Hasan Prishtinës. Ahmet Zogu është ende mbret, por jo për shumë kohë. Sepse në muajt e ardhshëm, Italia e Mussolinit do të pushtojë Shqipërinë dhe Zogu do të ikë me familjen e tij dhe me arke plot ar në makinat e tij të blinduara. Por para se të ndodhë kjo, ai qëndron në pallatin e tij në Tiranë dhe shikon nga dritarja drejt malit. Ai ka 50 vjet. Duket sikur ka 70. Flokët janë plotësisht të thinjur. Duart i dridhen lehtë kur mban cigaren. Dhe në atë moment, ndoshta për një sekond, ai mendon për të gjithë ata që ka urdhëruar të vriten. Mendon për Prishtinën. Mendon për Bajram Curin. Mendon për Luiq Gurakuqin. Mendon për emrat që nuk përmenden më askund. Dhe e pyet veten, a ja vlente? Por kjo pyetje nuk ka më rëndësi. Sepse puna është bërë. Gjaku është derdhur. Dhe e kaluara nuk kthehet. Ajo vetëm përsëritet. Dhe këtu mbërrim të pyetja që duhet t'i bëjmë vetes si spektator të kësaj historie. Çfarë do të ndodhte sikur e vërteta të dilte plotësisht në dritë sot? Sikur të hapeshin të gjitha arkivat, të zbuloheshin të gjitha emrat, të publikoheshin të gjitha shënimet? A do të ndryshonte diçka? A do të kërkonte dikush falje? A do të gjendej ndonjë imbjetuar i familjes Prishtina për të kërkuar llogari pasardhësve të atyre që urdhëruan vrasjen? Përgjigja, fatkeqësisht, është jo. Sepse shumica e atyre që morën vendime janë vdekur prej kohësh. Familjet e tyre kanë jetuar pa ditur asgjë, ose duke ditur por duke heshtur. Dhe shteti shqiptar, në të gjitha format që ka pasur, monarkia, diktatura komuniste, demokracia e sotme, nuk ka shpallur asnjëherë publikisht fajsin për vrasjen e Hasan Prishtinës. Nuk ka kërkuar falje. Nuk ka ndërtuar asnjë memorial. Dhe kjo është tregues se sa thellë është frika nga e vërteta. Sepse të pranosh se shteti vrau një hero, do të thotë të pranosh se shteti nuk është i shenjtë. Dhe kjo është një pranim që asnjë pushtet nuk e bën lehtë. Por ju, që dëgjoni këtë, ju keni një detyrë. Ju keni detyrën të mos harroni. Sepse historia nuk ruhet nga institucionet. Historia ruhet nga kujtesa kolektive. Historia ruhet nga njerëzit që refuzojnë të pranojnë gënjeshtrën zyrtare. Dhe kur dëgjoni dikë që thot Hasan Prishtina vdiq në një sherr personal, ju keni detyrën t'i thoni, jo. Ai u vra me kontratë. U vra me paratë e shtetit. U vra sepse besonte në diçka më të madhe se vetja. Dhe vrasja e tij nuk ishte fati. Ishte zgjedhje. Ishte një zgjedhje që e bëri një njeri në një zyrë në Tiranë. Dhe përderisa ne nuk e emërtojmë atë zgjedhje si ajo që ishte një krim, ne po lejojmë që historia të përsëritet. Sepse krimi që nuk dënohet është krimi që ftohet për t'u përsëritur. Skript audio, kapitujt 10-12 finali. Ekziston një çast në çdo histori ku heshtja bëhet më e zhurmshme se çdo fjalë. Atë çast, kur askush nuk guxon të flasë, kur të gjithë dinë të vërtetën por asnjë nuk e shqipton, ai çast është kur e vërteta fillon të vritet për herë të dytë. Dhe në historinë e vrasjes së Hasan Prishtinës, ky çast erdhi jo ditën e ekzekutimit, por ditët që erdhën pas tij. Sepse kur trupi i tij u shtrua në morg në Selanik, kur familja e tij nuk pati para as për të sjellë eshtrat në tokën shqiptare, kur gazetat e Tiranës shkruan se një emigrant ka vdekur në Greqi për çështje private në atë moment, vrasja u shumë fishua. Sepse ata që heshtnin bën një zgjedhje. Ata zgjodhen të mos pyesin. Ata zgjodhen të mos hetojnë. Ata zgjodhen të pranojnë versionin zyrtar edhe kur ai version ishte kaq i dobët sa që çdo fëmijë 5 vjeçar do ta vinte re gënjeshtrën. Por kjo ishte fuqia e regjimit të Zogut, jo të bëj të besosh, por të bëj të heshtësh. Dhe heshtja, në fund të fundit, është bashkëpunimi më i fortë që mund t'i japësh një krimi. Tani, pothuajse një shekull më vonë, ne duhet të pyesim veten, sa njerëz e dinë të vërtetën por nuk e thonë. Sa njerëz e trashëguan sekretin nga gjyshërit e tyre, por e mbajtën për vete sepse nuk donin të përzihen me të kaluarën?
Sa njerëz sot, në Shqipëri, në Kosovë, në diasporë, mbajnë copëza të kësaj historie, por nuk I bashkojnë kurrë. Dhe sa kohë do të duhet të kaloj derisa dikush të guxojë të thotë, po, gjyshi im punonte në konsullat atë ditë. Po, ai më tha se çfarë pa. Por më tha të mos e tregoj kurrë. Por le të shohim çfarë ndodhi me paratë pas vrasjes. Sepse nëse Ibrahim Qelo mori vetëm një pjesë të pagesës përpara vrasjes, ku shkoi pjesa tjetër? A ja dhan kurrë? Dhe nëse ja dhan, kur dhe si? Këtu hym në një zonë ku dokumentet nuk ekzistojnë më, ose nuk ekzistuan kurrë. Por ekzistojnë tregime gojore që kanë kaluar nga një brez te tjetri në Resen, vendlindja e Qelos. Plak që sot janë 80 e ca vjeç, tregojnë se në vitet pas luftës së dytë botërore, një pjesëtar I largët I familjes Qelo u shfaq papritur me para që nuk mund t'i shpjegonte. Ai bleu tokë. Bleu shtëpi. Dhe kur e pyetën nga I kishte marrë parat, ai tha se I kishte trashëguar nga një xhaxha që kishte jetuar jashtë vendit. Por xhaxhai për të cilin fliste ishte pikërisht Ibrahim Qelo. Dhe pyetja që nuk u bë kurrë hapur ishte, si mund të trashëgonte para nga një njeri që supozohej të kishte vdekur I varfër në një burg grek? Përgjigjja e vetme logjike është kjo, dikush ja dorëzoi parat familjes së tij si pjesë të kontratës. Sepse kjo është mënyra se si funksionojnë vrasjeve me pagesë, ti nuk I jep të gjitha parat para punës, sepse atëherë vrasësi mund të ikë pa e bërë punën. Ti I jep një pjesë para dhe pjesën tjetër pas. Dhe nëse vrasësi arrestohet, siç ndodhi me Qelon, ti siguron që familja e tij të marrë pjesën e mbetur, sepse kështu ruhet besimi mes shtetit dhe atyre që janë gati të bëjnë punë të ndyra për të. Kjo nuk është thjesht një teori. Kjo është logjika e shërbimeve sekrete në të gjithë botën. Dhe nëse aplikohet kjo logjik në rastin e Prishtinës, atëherë dim se dikush shkoi në Resen disa vjet pas vrasjes dhe ja dorëzoi familjes Qelo një shumë të konsiderueshme parash. Por kush ishte ai dikush? Dhe sa ishte ajo shumë? Këto pyetje nuk do të kenë kurrë përgjigje të plotë, sepse ata që e dinë kanë vdekur ose nuk do të flasin kurrë. Tani le të flasim për atë që ndodhi me Ibrahim Qelon vetë në burg. Sipas të dhënave zyrtare greke, ai u dënua me 20 vjet burg. Por të dhënat mbi ekzekutimin e dënimit janë mjaft të paqarta. Një raport I policisë së Selanikut nga viti 1942, 9 vjet pas dënimit, tregon se Qelo ende ishte I regjistruar si I burgosur, por nuk specifikonte në cilin burg ndodhej. Një tjetër raport nga viti 1946 e rendit atë si I transferuar. Por nuk thot ku. Dhe pas këtij viti, asnjë dokument zyrtar nuk e përmend më. Kjo mund të nënkuptojë dy gjëra, ose ai vdiq në burg dhe vdekja nuk u regjistrua siç duhet, gjë që ishte e zakonshme në kohën e luftës, ose ai u lirua fshehurazi dhe ndryshoi identitet. Ka një version të tretë, më të errët, që qarkullon mes historianëve që kanë hetuar këtë rast, se Qelo u eliminua brenda burgut nga agjentët të njëjtit shtet që e porositen vrasjen, sepse ai dinte shumë dhe mund të fliste. Kjo metodë, eliminimi I ekzekutorit pas krimit, është një nga taktiqet më të vjetra të inteligjencës shtetërore. Nëse e vret atë që e kryen krimin, ti mbyll të vetmin dëshimtar që mund të lidh me ngjarjen. Dhe nëse kjo ndodhi me Qelon, atëherë ai nuk ishte vetëm vrasësi I Prishtinës. Ai ishte edhe viktima e fundit e të njëjtit sistem që e përdori si mjet. Sepse askush nuk I shpëton makinës së krimit shtetëror. As ata që e shërbejnë. Por tani duhet të shohim diçka më të madhe se një vrasje. Duhet të shohim se çfarë krijoi kjo vrasje si precedent. Sepse pas vitit 1933, modeli u bë I qartë për çdo regjim autokratik në Ballkan, nëse ke një armik politik që nuk mund ta arrestosh ligjërisht, nëse ke një zë kritik që nuk mund ta heshtësh me censurë, ti mund ta eliminosh fizikisht dhe mund ta bësh këtë në territorin e një shteti tjetër, duke përdorur njerëz lokal dhe duke e mbuluar gjithçka me një alibi të dobët që askush nuk do ta hetojë thellë sepse askujt nuk I intereson. Kjo taktik u përdor nga Jugoslavia kundër emigrantëve kroat në vitet 60. U përdor nga Greqia kundër aktivistëve të majt në vitet 50. U përdor nga shërbime të ndryshme në të gjithë Evropën lindore gjatë luftës së ftohtë. Dhe çdo herë që dikush e ka përdorur, ai ka shikuar mbrapa drejt rastit të Hasan Prishtinës dhe ka thënë, ja, kështu bëhet. Kështu eliminon një armik pa lënë gjurmë. Prandaj, kjo vrasje nuk është thjesht një ngjarje historike që ndodhi në vitin 1933. Ajo është një metodologji që vazhdoi të jetojë për dekada.
Ajo është një precedent që mori jetë të vetë dhe kjo është arsyeja përse të kuptuarit e kësaj historie nuk është vetëm për të ndëruar kujtimin e një njeriu të vdekur. Është për të kuptuar se si funksionon terrori shtetëror edhe sot. Dhe tani le të bëjmë diçka që historianët zakonisht nuk e bëjnë, le të futemi në mendjen e atyre që e porositen vrasjen ditën pas ekzekutimit. Imagjinoni se jeni Musa Juka. Është mëngjesi i 14 gushtit 1933. Ju uleni në zyrën tuaj në Tiranë. Përpara jush është një telegram i kohar që ka arritur në orët e hershme të mëngjesit nga konsu e Selanikut. Telegrafmi thot vetëm 3 fjalë: operacioni u krye. Ju e dini çfarë do të thotë. Ju e lexoni 2 herë. Pastaj e digjeni. Hijet e zeza të letrës ngjiten në tavë. Dhe ju nuk ndjeni asgjë. As krenari, as pendim, as frikë. Sepse për ju, kjo nuk ishte vrasje. Kjo ishte thjesht një problem i zgjidhur. Dhe problemi tjetër tashmë po pret në tavolinën tuaj. Kjo është psikologjia e burokracisë së vdekjes, ti e kthen krimin në procedurë administrative. Ti e bën vrasjen një pikë në një listë detyrash. Dhe kur një shoqëri arrin në atë pikë ku vdekja bëhet procedurë, ajo shoqëri ka humbur diçka thelbësore, ka humbur ndjeshmërinë ndaj jetës njerëzore. Dhe kjo është arsyeja përse diktatura nuk është vetëm një sistem politik. Është një sëmundje morale që infekton çdo njeri që punon për të. Por le të shohim edhe anën tjetër. Le të shohim se çfarë ndodhi me familjen e Hasan Prishtinës në vitet pas vrasjes. Sepse historia nuk mbaron me plumbat. Historia vazhdon me ata që mbeten. Gruaja e Prishtinës që kishte mbetur në fshat me fëmijët nuk mori asnjë përkrahje nga shteti. Përkundrazi, ajo u vu në mbikëqyrje policore. Çdo vizitë që merrte, regjistrohej. Çdo letër që dërgonte ose merrte, lexohej. Dhe kur fëmijët e saj u rritën dhe filluan të pyesin për babain e tyre, asaj ju tha nga zyrtarët lokal se më mirë të mos flisni për të nëse doni të jetoni në paqe. Kjo nuk ishte kërcënim i hapur. Ishte kërcënim i koduar. Por ajo e kuptoi. Dhe kështu, brenda shtëpisë, ajo u tregoi fëmijëve se kush kishte qenë babai i tyre. Por jashtë shtëpisë, ata mbajtën heshtjen. Ata jeton si fëmijët e një fantazme, dikush që kishte ekzistuar, por që nuk mund të përmendej. Dhe kur njëri prej tyre, vite më vonë, provoi të shkruante një artikull për baban e tij, artikulli u refuzua nga çdo gazetë. Sepse askush nuk donte të përzihet me emrin Prishtina. Emri ishte bërë radioaktiv. Dhe kjo është mënyra se si një regjim nuk vret vetëm një njeri. Ai vret edhe kujtimin e tij. Ai krijon një izolim të plot rreth viktimës, kaq të thellë sa që edhe fëmijët e viktimës duhet të heshtën për të mbijetuar. Dhe kështu, vrasja shtrihet në kohë. Ajo nuk mbaron me plumbat. Ajo zgjat për dekada. Tani duhet të pyesim, ku janë dokumentet që do të provonin përfundimisht se Ahmet Zogu e urdhëroi vrasjen? Ku është urdhri i nënshkruar? Ku është telegrami që thotë eliminojeni Prishtinën? Përgjigja është se dokumente të tilla nuk ekzistojnë, ose, më saktë, nuk ekzistojnë më. Sepse një nga parimet themelore të operacioneve sekrete është kjo: mos shkruaj asgjë që mund të dënojë. Nëse duhet të jepësh urdhër, jepe me gojë. Nëse duhet të transferosh para, transferoji përmes njerëzve që nuk lënë gjurmë. Nëse duhet të mbash një takim, mbaje në një vend ku nuk ka dëshmitar. Dhe nëse, megjithatë, duhet të shkruash diçka, shkruaje me kod. Dhe pas ekzekutimit, djeg çdo letër që mund të lidhet me ngjarjen. Kjo është shkenca e mohimit të krimit shtetëror. Dhe Ahmet Zogu e njihte këtë shkencë mirë. Ai e kishte mësuar nga Italia, e kishte mësuar nga Jugoslavia, e kishte mësuar nga vetë eksperienca e tij si njeri që kishte mbijetuar komplote për vite. Prandaj, kur historianët sot hyjnë në arkiva dhe nuk gjejnë dokument me nënshkrimin e Zogut që thotë vriteni Prishtinën, ata nuk duhet të konkludojnë se Zogu nuk ishte përgjegjës. Ata duhet të kuptojnë se mungesa e dokumentit është vetë prova. Sepse vetëm dikush që e di se po bën një krim, është kaq i kujdesshëm që të mos lërë asnjë provë. Por pyetja më e madhe që duhet ta bëjmë është kjo: a mund të kishte ndaluar dikush këtë vrasje? A kishte ndonjë moment kur dikush mund të kishte thënë, jo, kjo nuk duhet të ndodhë? Dhe përgjigja është, po. Kishte shumë momente. Kishte momentin kur Musa Juka mori urdhrin nga Zogu dhe mund të kishte thënë, kjo do të jetë një gabim historik.
Kishte momentin kur Qemal Mesareja pa Ibrahim Çelon duke hyrë në konsullat dhe mund të kishte thënë, nuk do të jem pjesë e kësaj. Kishte momentin kur vetë Çelo, para se të shtypte këmbëzën, mund të kishte ndaluar dhe thënë, nuk do ta bëj. Por asnjëri prej tyre nuk e bëri. Sepse secili prej tyre kishte arsyen e tij. Musa Juka kishte frikë nga zogu. Qemal Mesareja kishte nevojë për punën e tij. Ibrahim Çelo kishte nevojë për paratë. Dhe kështu, një krim që mund të ishte ndaluar në 10 pika të ndryshme, ndodhi. Sepse kjo është e vërteta e erët e historisë, krimet e mëdha nuk ndodhin sepse ekziston një njeri i keq që i urdhëron. Ato ndodhin sepse ekzistojnë dhjetëra njerëz të zakonshëm që zgjedhin të mos thonë jo. Dhe çdo herë që një njeri vendos të hesh kur duhet të flas, ai bëhet bashkëpunëtor i krimit. Dhe tani, në këtë moment, kur po afrohemi drejt fundit të kësaj historie, duhet të pyesim veten, çfarë do të ishte bërë Shqipëria sikur Hasan Prishtina të kishte jetuar? Sikur plumbat e Ibrahim Çelos të mos kishin arritur shenjën? Sikur Prishtina të kishte vazhduar luftën e tij politike për edhe 10-20 vjet? A do të kishte ndryshuar diçka? A do të kishte arritur të çlironte Kosovën? A do të kishte rrëzuar zogun? Këto janë pyetje të cilat historia nuk mund t'i përgjigjet, sepse historia nuk njeh sikur in. Por ajo që dim me siguri është kjo, vdekja e tij la një boshllëk që askush tjetër nuk mund ta mbushte. Pas tij, lëvizja kombëtare shqiptare në ekzil u coptua. Komiteti i Kosovës u shpërnda brenda një viti. Dhe për dekada të tëra, çështja e Kosovës u heshtua pothuajse plotësisht nga politika shqiptare. Prandaj, edhe sikur Prishtina të mos kishte arritur të realizonte ëndrat e tij, vetë ekzistenca e tij e mbante gjallë një ide. Dhe kur e vran atë, ata vran edhe iden. Të paktën për një kohë. Sepse idetë, ndryshe nga njerëzit, mund të vdesin dhe të rinjgallen. Por kjo ringjallje kërkon kohë. Dhe koha, për ata që vuajnë, është gjëja më e shtrenjtë. Finali. Sot, nëse shkoni në Selanik dhe pyesni ku është varri i Hasan Prishtinës, askush nuk do t'ju përgjigjet. Sepse ai nuk ka varr atje. Trupi i tij qëndroi në mortoren e qytetit për javë të tëra, sepse familja nuk kishte para për ta varrosur. Më në fund, autoritetet greke e varrosën në një vend të përkohshëm në varrezat e Kuklukut, pa asnjë gurkës, pa asnjë mbishkrim. Dhe atje qëndroi për 44 vjet. Deri në vitin 1977, kur regjimi komunist shqiptar, i cili ironikisht kishte qenë armik ideologjik i Prishtinës për dekada, vendosi ta sillte trupin në Shqipëri si pjesë të një fushate për rivendosjen e heronjve kombëtar. Eshtrat e tij u varrosën përsëri, këtë herë në Tiranë, me ceremoni zyrtare dhe me fjalime që lavdëronin sakrificën e tij. Por asnjë nga ata që folën në atë ceremoni nuk përmendi se kush e kishte vrarë. Asnjë nuk tha emrin e Ahmet Zogut. Asnjë nuk foli për Musa Jukën, për Qemal Mesarejen, për Ibrahim Çelon. Historia u rishkrua edhe një herë. Viktima u bë hero, por kriminalët u fshin. Dhe kështu, edhe në vdekje, Hasan Prishtina nuk mori drejtësinë që meritonte. Por çfarë ndodhi me ata që e porositën vrasjen? Ahmet Zogu iku nga Shqipëria në prill 1938, vetëm 5 vjet pas vrasjes së Prishtinës. Ai jetoi në ekzil për pjesën tjetër të jetës, në Britani, në Francë, në Egjipt. Ai vdiq në Paris në vitin 1961, në moshën 66 vjeç, pa u kthyer kurrë në Shqipëri. Deri në fund, ai mohoi çdo akuzë për vrasje politike. Ai pretendoi se kishte qenë një sundimtar i drejtë që kishte mbrojtur kombin. Por ata që e njohën në vitet e fundit të jetës, tregojnë se ai ishte një njeri i thyer, i sëmur, i izoluar, që flinte pak dhe pinte shumë. Musa Juka, njeriu që kishte ekzekutuar planet e tij më të errëta, u arrestua nga italianët gjatë pushtimit dhe u burgos. Pas luftës, ai u lirua por jetoi në errësirë dhe vdiq pa bujë në vitet 50. Abdurrahman Krosi u ekzekutua nga regjimi komunist në vitin 1948, i akuzuar për bashkëpunim me fashizmin. Dhe Ibrahim Çelo, njeriu që shtypni këmbëzën, humbi në errësirën e sistemit burgjeve greke dhe askush nuk e di me siguri se ku dhe kur vdiq. Ndërsa Shqipëria ndryshoi dhe u transformua përmes diktaturës komuniste, përmes rënies së saj, përmes demokracisë së re, emri i Hasan Prishtinës mbeti një kujtim i zbehur. Sot, shumica e shqiptarëve e dinë se ai ishte një politikan i vjetër.
por shumë pak e dinë se ai ishte njeriu që shiti çdo send që kishte për të financuar lirinë e Kosovës. Edhe më pak e dinë se ai u vra me kontratë shtetërore, me para që dolën nga tatimet e popullit që ai donte të shpëtonte. Dhe pothuajse askush nuk e di se vrasja e tij krijoi një precedent që vazhdoi të përdoret për dekada nga regjime të tjera. Por kjo nuk është vetëm një histori e së kaluarës. Kjo është një paralajmërim për të tashmen. Sepse edhe sot, në vende të ndryshme të botës, ekzistojnë regjime që përdorin të njëjtën metodë, eliminojnë kritiket politike jashtë kufive të tyre, përdorin njerëz lokal për të kryer vrasjet dhe pastaj mohojnë çdo lidhje. Edhe sot, ekzistojnë fonde sekrete që nuk auditohen nga askush. Edhe sot, ekzistojnë njerëz që marrin para për të vrarë dhe që nuk pyesin kurrë pse. Dhe edhe sot, kur një vrasje e tillë ndodh, shtypi shpesh e raporton si incidenti izoluar ose sherr personal, sepse hetimi i vërtet do të çonte në pyetje që qeveritë nuk duan t'i përgjigjen. Prandaj, historia e Hasan Prishtinës nuk është thjesht një mësim për të kaluarën. Është një thirrje për vigjilencë në të tashmen. Është një kujtesë se shtetet mund të vrasin. Dhe kur e bëjnë, ata e bëjnë me metodë, me para, me heshtje dhe me mohim. Dhe e vetmja mënyrë që të ndalojmë përsëritjen e kësaj historie është që të refuzojmë të heshtim. Të refuzojmë të pranojmë versionet zyrtare kur ato nuk përputhen me faktet. Të kërkojmë dokumente. Të hapim arkiva. Të pyesim pyetje. Dhe të mos harrojmë emrat as të viktimave, as të kriminalëve. Sepse në fund, historia nuk është ajo që shkruhet në librat zyrtar. Historia është ajo që ne zgjedhim të mbajmë gjallë. Dhe çdo herë që dikush tregon historinë e Hasan Prishtinës, historinë e njeriut që dha gjithçka dhe që u vra nga ata që duhej ta mbronin, ai bën një veprim rezistence. Rezistencë kundër harresës. Rezistencë kundër gënjeshtrës. Rezistencë kundër idesë se krimet shtetërore mund të fshihen përgjithmonë. Por pyetja që mbetet, pyetja që askush nuk e ka përgjigjur plotësisht, pyetja që do të mbetet me ne edhe pasi të mbaroj ky dokument, është kjo: kush e pagoi vërtet çmimin e kësaj vrasjeje? A ishin ata që dhanë parat? A ishte ai që shtypni KMBZ-n? A ishte ai që urdhëroi ekzekutimin? Jo. Çmimin e pagoi Hasan Prishtina, që humbi jetën. E pagoi familja e tij, që jetoi në heshtje dhe në frikë. E pagoi Kosova, që humbi një nga zërat më të fuqishëm që kishte. E pagoi historia shqiptare, që humbi një nga figurat më të pastra që kishte prodhuar. Dhe e paguam ne, që sot ende nuk e dim të vërtetën e plotë. Por kush fitoi? Kush u bë më i pasur, më i fuqishëm, më i sigurt pas vdekjes së Prishtinës? Askush. Ahmet Zogu humbi pushtetin 5 vjet më vonë. Musa Juka mbaroi në burg. Qelo u zhduk në errësirë. Dhe Shqipëria u fut në një nga periudhat më të errëta të historisë së saj. Prandaj, edhe nga këndvështrimi i atyre që e porositen vrasjen, kjo ishte një krim i kollë. Ata vranë një njeri për të mbrojtur një pushtet që nuk u ruaj. Ata derdhë gjak për një siguri që nuk erdhi kurrë. Dhe kjo është mësimi më i zi i kësaj historie: krimet shtetërore nuk japin asgjë përveç gjakut. Ato nuk ndërtojnë asgjë. Ato vetëm shkatërrojnë. Dhe kështu, historia e vrasjes së Hasan Prishtinës mbyllet jo me një përfundim, por me një pyetje të hapur. Një pyetje që secili prej nesh duhet ta mbajë me vete: nëse nesër në vendin ku jetojmë dikush do të eliminohej politikisht, a do të kishim guximin të pyesim pse? A do të kishim forcën të kërkojmë të vërtetën? Apo do të pranonim versionin zyrtar dhe do të vazhdonim jetën, sikur asgjë të mos kishte ndodhur? Sepse përgjigja që i japim kësaj pyetjeje përcakton nëse jemi të lirë apo vetëm po mendojmë se jemi.